Shkojmë në Prizren, aty ku Alketën tashmë e kemi. Kishim paralajmëruar një bisedë me kryetarin Totaj. Mirëmëngjes edhe një herë Alketa, si duket Prizreni? Mirëmëngjes gjithëdet, të përshëndes nga Prizreni, erdhëm në fund. Është ju e dini, kryeqyteti shpirtëror i shqiptarëve, ky qytet i bukur, jo vetëm qyteti i lindjes, po qyteti i dashur e i lindjes e i veprimtarisë shumë brezave. Ka një historik të jashtëzakonshëm ky qytet. Gjithçka në çdo pllumb të tij ka histori dhe kam kënaqësinë që këtë mëngjes jemi në Prizren dhe ndajmë bisedën me të parin e komunës, me zotin Shaqir Totaj, me cilin do të zhvillojmë një bisedë konsideroj të këndshme duke ecur, duke shëtitur rrugëve e kaldërmave të qytetit. Mirëmëngjes kryetar, faleminderit që na pritë. Mirëmëngjes dhe faleminderit ju që keni marrë rrugë më ardhur prej Prishtinës. E tamam puna. Po edhe zgjohesh herët, kam dëgjuar që je shumë principiell, zgjohesh herët, i pari komunës, si më thonë, hap Chelsea, ne ka Chelsea në qytetit e hap atë gjithçka. Zakonisht zgjohem herët për shkak se thonë dita mirë tregon mëngjes. Edhe kur zgjohet herët, ka kohë më tepër për me arrit me kryer punë më shumë, kështu që është edhe një obligim për me arsyetu besimin që kemi marrë nga shumë njerëz për zënit. Edhe për këtë arsye duhet edhe më zgjuherët, besa edhe më flajt vonë kanë. Edhe me flajt vonë e di sepse keni shumë punë dhe shumë projekte. Ka me janis kryetar, realisht po më intereson me ditë çu she keni gjet komunën. Ta bëjmë një bisedë gjerë gjatë e shtruar e bukur e mirë tu ec. Çu she keni gjet komunën me marrjen e mandatit? Thuaj pak. Me janis unë po të përgjigjem tash kur me janis për fillimit. Hajde për fillimit po janisim pra. Për ditës parë kur hynë në komunë. Çu she kemi gjet komunën tash nuk po duam me akuzu kërkon, po veç është qëllimi mi përshkru këto dokumentit negative që kemi gjithë. E kemi gjithë pak një gjendje ku njerëzit nuk i marrin shumë seriozisht obligimet e tyne, shkojnë javash, e kanë një farë mendësie të vjetra, hajtë se s'ka problem, hajtë se kjo është punë e shtetit, hajtë se kryet nesër, edhe problemin më të madhe kemi me ndiku, me influencu njerëzit me ndru qëtë mënyrë. Edhe me i bo ata me ditë dhe me kuptu që çdo gjë është mundshme, nëse na me të vërtetë jemi serioz, edhe me përkushtim, edhe i qasemi obligimeve tona ka njëherë dhe me sakrificë. Edhe realisht me thonë, ka rezultate në këtë drejtim, e normal pastaj pjesa tjetër, infrastruktura, projekte, këto gjona vinë. Ke pas shumë letra për mitavolin e di, edhe shumë pun për me bo, edhe me seriositetin matë madhë, duke u bazuar gjithmonë në besimin që qytetarët ta kanë dhënë, sepse ata deshën që Prizreni të ndryshonte, dhe të ndryshonte për mirë, ua falën komplet besimin e tyre për një qytet më të bukur, për një qytet më të pasur, për një qytet më të rregullt, për politika zhvillimore që janë në dobi të tyre. Më thuaj pak, si e ke menaxhuar gjithë këtë pjesë deri në këtë kohë? Po shikoni, është një obligim me vërtet i madh, për shkak se gjatë fushatës kemi pas një përkraje shumë të madhe, jo veç prej anëtarëve të PDK-s, që ka qenë përkraja kryesore, po edhe prej një spektri më të gjon qytetarëve. Edhe në momentin kur e merr detyrën, duhet me qenë i vetëdijshëm çdo kryetar, se është kryetari i gjithë qytetarëve. Jo veç e atyre që kanë votuar për ta. Edhe kjo është një obligim shtesë pastaj, mirë po me një qasje korekte, me një selektim të prioriteteve të bazuar në kritere relevante, arrin që atë farë disproporcionin mes nevojave edhe mundësive me zgjedhë mënyrë sa më të mirë të mundshme. Normal, kjo është punë ekipore, edhe një kryetar, sa do i mirë tjetë, po nuk e pat ekipin me njerëz të besueshëm, me njerëz energjik, nuk mund me realizu kur gjo. Fatmirësisht, unë kam një ekip të mirë, të cilin e kam zgjedhë vetë, kërkush nuk ka tentuar më ndërhyj aty, edhe po funksionon relativisht mirë, gjithmonë ka hapësinë për përmirësim, matutjesëm, sepse performanca gradualisht me kalimin e kohës vetvetiu përmirësohet, nëse ka seriozitet në punë. Tek ne pikërisht kjo po ndodh. Vitin e parë kemi pas pak më të vështirë, se ka qenë dashur me konsoliduar pushtetin, mirë po me kalimin e kohës gjërat kanë filluar të lëvizin më shpejt, edhe si vjet me buxhetin tonë që vetë kemi miratuar, po shihet se ka projekte ma shumë, ka punë ma shumë, ka rezultate ma të mira, edhe unë jam shumë i sigurt që vitin e ardhshëm do të ketë hala ma tepër rezultate, hala punë ma të mira, edhe Prizreni me një farë mënyre ja kthejmë atë komponentën të cilën Prizreni veç e ka, po për një kohë ka pas me të anash, kryeqytet shpirtënor i gjithë shqiptarëve, kryeqytet kulturor, turistik, edhe kryeqytet edhe ekonomik, unë po besoj që do ta bëjmë në një kohë
jo fort, jo fort gjatë. Prandaj e kisha dilemën se kam Janis, krye qytet, pjesë historike, trashëgimi jashtëzakonisht e pasur që e kemi edhe përpara dhe mrapa e gjithandej. Në çdo pllëm thash ka diçka për me tregu për Prizrenin. Prandaj më tepër se sa kënaqësi dhe privilegje është përgjegjësia që kanë kryetari i kësaj komune. Po shikoni, privilegji dhe kënaqësia shkojnë pak a shumë bashk, mirë po unë po them më tepër se më qen privilegj është obligim, është përgjegjësi. Më thon drejtën privilegj nuk është hiç më shumë mish sakrific, se shpesh po ndodh në ora 7:30 më zgju, në ora 10 mbrëmja më shku të shtëpia, sa që edhe flutra e ka nisë me protestu ka po. A, moj zonja flutur, ajo e ka ditë këtë punë që prej kur more rrugën e pak thimë për të bërë kryetari Prizrenit. Mirë, tregom pak cilat janë ndryshimet eklatante, ato që ne i shojmë me sy të lirë, sepse ne në mirëmëngjesi Kosovë kemi një pamje ko paskohet Prizrenit qendrës këtu, por tregom ku ke ndërhy urgjent me marrjen e pushtetit. Po shikoni, ne kemi pas disa punë të realizuar, disa punë serioze të realizuar. Ajo që është më e rëndësishmja është deblokimi i rrugës tranzitit, e cila rrugë ka qenë e bllokuar diku afërsisht rreth 15 vjet. Edhe këto ditë do të shtrohet me asfalt, do të largohet i larg përqyes nga rryma, edhe dukshëm lehtësohet lëvizja prej lagjes Dardania për në lagjen Arbana. Ajo ka qenë një projekt shumë serioz, edhe ne kemi realizuar me sukses. Po ashtu në vitin e kaluar kemi realizuar disa projekte për sa i përket infrastrukturës, shtrimi i me asfalt i unazës së qytetit. Si vjet kemi filluar vetë seriozisht me punu, edhe një pjesë e madhe punëve janë kry tek vendosja e kaldërmës në për trotuarët të qytetit Prizrenit, sepse Prizreni me gjithë ato vlera kemi një identitet, ja. E ka merituar me rikthy një komponent shumë të rëndësishme të identitetit historik të qytetit Prizrenit, edhe reagimet janë shumë pozitive, edhe shumë njerëz po pëlqejnë ajo. Natyrisht kemi pas disa intervenime infrastrukturore, dje kemi rregulluar një farë rrethi te Bellona. Edhe ka dalë relativisht mirë. Kemi nënshkruar një kontratë me vlerë shumë të madhe, e cila ja mundson komunës Prizrenit të intervenojë nëpër rrugë të qytetit për me i rregulluar, për me i shtruar aty ku ka nevojë, aty ku ka gropa. I kemi disa projekte të cilat presin të realizohen. Ne kemi nënshkruar një kontratë për kupza për me shtruar rrugët anësore nëpër fshat ose nëpër lagje periferike të qytetit. Dhe gjitha këto me kalimin e kohës do të realizohen. Ne kemi një projekt shumë të madh që po presim finalizimin e studimit fizibilitetit për furnizim me ujë. Për komplet këtë qytetin e kështu me radhë. Po unë po duam pak më përmend edhe këto projektet që kanë të bëjnë me kulturë, me sport. Prandaj ka dalë njerëz prej trashëgimisë dhe pjesa historike, sigurisht na kemi shumë bisedë për me bë. Prizreni Dem Babaden njihet si qyteti ku kanë ardhur dhe kanë vizituar njerëz, jo vetëm vendas, por edhe të huaj shumë. Është një pikë referimi kur përmendet Kosova, do e mos është Prizreni qendra e vetme e parë, po jo e vetme, por e para që ndoshta prin në listën e guidave të ndryshme turistike. Më thuaj pak sepse është një qytet me kaq shumë bukuri, kaq shumë pika turistike, kaq shumë ngjarje kulturore që ndodhin. Po definitivisht kjo është saktë sa për informacion të shikuesve. Vitin e parë mas pandemisë në Prizren kanë ardhur rreth 200.000 turista. Edhe ky numër është në rritje vazhdimisht, edhe natyrisht se komuna ka pjesën e vet për të bërë në mënyrë që Prizrenin më bëjë qytet më atraktiv turistik. Na e dim se Prizreni ka trashëguar shumë vlera kulturore, historike, të cilat njëkohësisht janë edhe asete dhe mundësi për zhvillim turizmit. Edhe në këtë kontekst po do mi përmend disa festivale, që janë veç tradicionale, po edhe disa që kanë filluar për që ne kemi marrë pushtetin. Ne dim që Dukufesi është një vlerë e qytetit, jo veç e qytetit, po edhe këtë Kosovës. Absolutisht. Në anën tjetër, vitin e kaluar kemi startuar me Prizren Festin, festivali i teatrave ndërkombëtar me skenat hapura. Si vjet po startojmë për herë të parë me rock dhe blues festivalin. Edhe kjo do të jetë një mundësi për gjithë ata që dojnë rock muzikën, më ardhë, me ndëgju 8 bende shumë të mira, po njëkohësisht me dhe një kontribut për zhvillimin e turizmit, por nga ona tjetër për qytetarët e Prizrenit do tjetë një mundësi që të shijojnë qytetarët ndryshëm të cilë të vinë jo vetëm nga Kosova, po edhe nga jashtë, edhe me një farë mënyrë të promovojmë qytetin, të promovojmë muzikën, po edhe të japim një kontribut për zhvillimin e turizmit si një komponent shumë e rëndësishme e zhvillimit ekonomik në përgjithësi. Natyrisht kësaj kur jashtojmë edhe festivale tjera tradicionale si Zambaku i Prizrenit, Flutrat për fëmijë, Bunar Festi, Ngom Festi e kështu me radhë, bëhet e kuptueshme edhe qartë se këto 4 muaj të verës, sidomos kur vjen diaspora, do të jenë plot gjallëni në qytetin e Prizrenit, edhe të gjitha ata që dojnë më ardhë, më kalu momente të këndshme, kanë më pas arsye
pse më ardh, shka më pa, shka më ndëgju, e kështu më rrënë. Absolutisht, kanë shumë arsye. Hajë të rëgëm pak për këtë të thënën e të dëgjuarën shumë, nëse pin ujtë Shadërvanit, Prizrenit, ti keme mbetë këtu. Ha? Për ty dhe flutër në kanë qenë këto të sakta, ju të dyve në lijeni dhe me? Na jemi qytetarë të Prizrenit, po një motër e jam, ja, është të martune, edhe burri saj është pe fushtrije. Edhe pi ujë. Ai po mdo këtë ka pi ujë këtu, edhe leqik o martu me motërën të më, po ka metë këtu. Pra ndaj të ashtë të ma shpjegoni, sepse ka shembuj konkret që vërtit kush ka pi ujë të Shatërvanit, ka mbet këtu. Thashe thone, me thonë nuk ka metë rasisht. Me siguri ka pas raste edhe ka ndodhë, pra ndaj edhe e përmenda që një rast që ndërlidhët me mua, po me siguri ka edhe raste tjera. Për ndryshe, ato që e thati ju pak më herët, shumë vizitor, shumë diplomat, shumë bashkëpunëtor me cilët na punojmë, kur të vinë prezent, e pranojnë që qyteti më i bukur edhe më tërhec edhe kur do që ata kanë rast edhe kanë nevoj për pushim, për relax, vinë prezent, nuk shkojnë diku tjetër. E kjo hala më tepër rrit obligimin tonë që të punojmë edhe të bëjmë Prizrenin, qytetin tonë hala më të mirë sa që është realisht. Sakt. E unë kam fatin sot me pyt parin e komunës, njeriun përgjegjës për gjithçka që realisht din gjithçka për komunën. Më thuj, ku është vendi i parë që do të dërgoje turistët, ambasadorët, njerëz të zakonshëm për me pa në Prizren? Po shikoni, zakonisht, kushdo që vjen, mas pari dërgojmë të lidhja shqiptare e Prizrenit. Edhe besoj që nuk ka nevojë të argumentu shumë pse ja, bash aty. Si vjet festojmë 145 vjetorin e lidhjes shqiptare e Prizrenit, dhe dihet çfarë rëndësie historike ka ajo për gjithë kombin tonë. Edhe kemi fat që kemi këtu në muzej të lidhjes Prizrenit me disa ekzemplar, me disa gjona, edhe në një farë mënyre direkte, vizuele, ju shpjegojmë një pjesë të vogël të historisë tonë, mi për që ka do me thonjë të madhe. Natyrisht ka edhe vlera tjera të trashëgimisë kulturore historike, kemi kalane për Prizrenit, kemi sahat kullën, kemi gjamia si nën pashës është ma e rëndësishmja, po ashtu kisha katolike, kështu me radhë, gjitha këto janë vlera, asetet të trashëgimisë kulturore historike, edhe ne me dëshirë u atregojmë të gjitha atyna që dojnë marrë me vizitu Prizrenin, po ka dhe shumë gjona tjera, ka zanatli, artizanate, pundore, filigrani, argentaria, ka briskagji që e majnë atë zanatë atë rëshikimi, edhe komuna përveç tjerash investon për t'i përkrahta njerës që të ruin atë zanatë si një formë rrutjes identitetit të qytetit. Pikrisht, se këtu po du me dalë, kryetarë, kemi pas një kronikë para pak kohësh që këto zanate po dojnë me ushu, sepse nuk po ripërtrien, si tuash për brezave të rinjë, apo i stimuloni, sepse Prizrenin e karakterizon kjo, apo i stimuloni njerëzit të rinjë që ta vazhdojnë këtë rrugë? Shikoni, zhvillimi teknologjik gjithsesi e merë atë farë cekon e vetë. Mirë po nanën tjetër, ne punojmë edhe angazhohem që këto zanate t'i ruim, nështë ta jo për nëjë përfitim ekonomik shumë madhë, po sa për të rrujt traditin, sa për të rrujt identitetin, edhe sa për të bo halo ma interesant qytetin e Prizrenit, për gjithet atë turist cilët vinë në numër jëtë vogël për me vizitu, kemi pas të më thonë projekte ku i kemi trajnu të rejat edhe të rrit për zanat filigranit, përkrajmë edhe forma tjera, edhe besoj që një kontribut këtë drejtim jemi duke dhonë, për të rrujt për mos shuhën ato zanate, sepse janë pjesë e identitetit kulturor edhe trashëgimi e qytetit Prizrenit. Krejt e natyrshme. Si po ja bëni me buxhetin në vazhdim ose në ciklin e këtyre bisedave me kryetarët e komunave? Buxheti është problem, se cila komuni ka hallet e veta, nejse Theranda në gjithë komuna juaj kishte mbledh mjet e vetanake që ishte domethënë një shifër shumë e madhe. Kryetari i komunës Ferizaj gjithashtu po bën punë të mirë për komunën e vet. Si qëndroj me parët o kryetar? Ha? Se Prizrenda, problem da. Për më po kryetari mirë, do shme pas dy aftësi kryesore. Mi menagju mirë parët, edhe mi menagju mirë njerëzit. E për mi menagju mirë parët, du të mi pas mas parë. Në këtë kontekst, po du me të regu një detal që është problemi këtë komunave të Kosovës. Alokimi mjetëve edhe mos kuptimet që kemi në raport me qeverinë qendrore. Për shkak se qeveria qendrore një proces të decentralizimit që ka fillu kohë më parë, po e këthen në proces të centralizimit. Edhe kjo nuk i kontribon zhvillimit ekonomik, sepse nuk mund të ketë zhvillim ekonomik të Kosovës pa pas zhvillim ekonomik të komunave. Edhe në këtë kontekst ekziston një hapësirë e madhe për bashkëpunim, e cila është e pashfrytzuar. Komunat janë të gatshme, mirë po qeveria, unë po duam të besoj që në të ardhmen do të jetë më fleksibile dhe më e gatshme
me bashkëpunu me komunat. Ju e dini që kanë tentu me i marë mjetet vetanake të cilat komunat i kanë mbledh, mirë po në momentin e fundit pas presionit asociacionit komunave edhe pas presionit një spekti gjantë lobuzve jenë tërhjek. Ka këtë tendenca tila, po me gjitha të menagjimi mirë i bugjetit është parakusht themelor që me u pa dishka që përpunuat, që përndërtuat. Edhe në këtë kontekst, ne kemi marë shumë seriosisht. Vitin e parë kemi punu me buxhet që kemi pas trashëguar nga ish kryetari. Mirë, po këtë vit punojmë me buxhet që kemi miratuar ne, prandaj edhe shihet më tepër punë, më tepër seriozitet, më kvalitet puna. E vitin e ardhshëm do të jetë akoma më mirë. Normal, nevojat e qytetarëve janë gjithmonë më të mëdha se mundësitë tona. Mirë, po nat hendek në mes të nevojave dhe mundësive, do të më qenë korrekt edhe më selektu prioritetet në bazë kriterëve relevante, jo në bazë preferencave personale, grupore ose çfarë do të qofshin ato. Prizreni njihet për trajtimin e të gjithë qytetarëve barabart. Ka një numër të komuniteteve që jetojnë këtu, banojnë këtu, e jetojnë dhe e përjetojnë qytetin në shumë dimensione. Tolerancë fetare maksimale. Më thuaj pak se jashtë këtyre kaldërmave të qytetit janë edhe fshatrat, pastaj tregon pak edhe jetën përreth kësaj qendre. Po ju po e thoni tolerancë, po unë nuk i them tolerancë, unë i them akoma më naltë tolerancë, do të thonë është një bashkëjetesë. Na e dim se këtu jeton mbi 80% shqiptar, po e dim se po ashtu as transition, edhe të barabartë janë edhe komunitete të tjera. Komuniteti bosniak, komuniteti turk, komuniteti rom, egjiptian, ashkali, ne e dim se këtu janë tre gjuhë zyrtare për të treguar se është me vërtet qytet multietnik, qytet tolerant. Vitin e kaluar kemi votu për gjuhën rome si gjuhën e përdorim zyrtar, sepse ka një bazë kushtetuese, edhe kemi dashur me dhënë mesazhin edhe komunitetit rom egjiptian ashkali, që edhe ata janë pjesë integrale e këtij komuniteti. Po duhet të theksu për ata që nuk e dinë që kemi një komunitet të vogël jezuit. Edhe për t'ju dhënë aty në mesazhin se sa transishim janë ata për ne, në bashkëpunim me ministrin po ndërthohet një sinagogë vogël edhe një qendër kulturore hebraike për të përkujtu holokaustin i cili inshallah nuk na përsëritet më kurrë. Prandaj Prizreni e ka këtë diversitet i cili është vlerë, nuk është mungesë. Edhe këtë diversitet ne duhet ta promovojmë sepse na bën unikat, jo vetëm Kosovë, por edhe në rajon. Sidomos kjo vlen kur asnjëherë s'kemi pas probleme ndërtetnike të kësaj natyre, mund të ketë pas ndonjë rast të izoluar, po tendencat të kësaj natyre s'kemi pas kur, qofse kemi pas problem, kemi pas problem me regjimin e Miloševićit, e jo me institucionet fetare, për shembull, të cilat janë trashëgimi kulturore të gjithë neve që jetojmë këtu në Prizren. Po ja, për shembull një perimetër të vogël, ja, 2-300 metra, kemi kishën po, katolike, kemi xhamin dhe kemi teçën aty. Po, maton urës. Edhe kishën ortodokse këtu e kemi. Po. Edhe po them se me gjithë këta kryesues të këtyre konfesioneve vetare kemi raporte shumë të mira. Bëjmë takime të rregullta edhe komuna gjithmonë është në dispozicion për çdo ata që mund të kenë nevojë për t'ju dalë ndihmë. Edhe më thon se edhe nga ana aty ne jemi mirëprit shumë. Edhe kjo po them është një vlerë e jashtëzakonshme me të cilën ne krenohemi edhe tentojmë ta promovojmë. Sepse është e rëndësishme. E vërtet. Pak për fshatrat, çfarë do më thuash, ka nevojë diku në urgjent që të intervenohet, ku po bëhen punime, sepse ndikon i drejt për drejt në jetën e qytetarëve dhe është shumë bukur kur ti e din që komunën e ke aty, po bën diçka, kryetarit po bën punë, më thuaj. Në territorin e komunës Prizrenit janë diku 72 fshatna. Edhe për momentin i kemi diku afër 80 projekte aktive, 80 kontrata aktive. Gjysa aty janë në fshata ndryshme. Gjysa janë në Prizren. Kemi pasur që para 2-3 dite ishim në Përdrini, ku kemi ndërtu disa mure mbrojtëse. Në anën tjetër kemi qenë ka pjesa e Zhupës, ku po ashtu kemi ndërtu mure mbrojtëse, kemi ndërtu disa rrugë me këto kubzat. Kemi fillu një ndërtimin e një qendre mjekësisë familjare, ka ona e Vrinit. Edhe ka shumë investime edhe në përkomuna, në anën tjetër ka ona e Korishës, po ashtu ka pas investime. Do më thonë, në varsisht për asaj se shka qytetarët paracesin si nevoj tyne, në harmoni me mundësit, na i fusim bugjet, edhe pastaj vitin arshëm bugjetor, gjitha ato tentojmë të realizojmë, po jo vetim të realizojmë në fatë edhe në kohë, po edhe me standarde teknike të kvalitetit krymës punëve, sepse unë e kom premtu që përveç se do të krym punë kështu në kvantitet, edhe në kvalitet, edhe në cilësi, nuk do të jemi shumë tolerant ndaj operatorëve ekonomik të cilët nuk i përmbushin obligimet e veta edhe në kvalitet. Po, kryetar, kur kemi më shku në Kala bashkë me atë liftin, ashensora, teleferika, që me i thonë? Ne kemi në shkru kontratën me agencionin qeveritar zvicran Swiss Contact,
i cili ka për obligim me bo projektin detal implementus. Marveshja është tri palse, ministria do të siguron fondet, kurse komuna e bon implementimin e projektit në kuptimin që e hap të nderen i mbikëshyrë punimet e kështu mërë. Ne jemi në pritje të projektit detal implementus, pastaj të alokimit të mjetëve nga nga ministris, që këtu du të me dhonë... Projekti madhe kushtushëm... Po është një projekti cili afërsisht do të kushton 5-6 milion. Po du të me përshëndet nga dëshmënin e ministrit Liburnit, për me financu këtë projekt, se mendoj që është shumë e rëndësishme. Dhe kjo është një shembull i mirë i bashkëpunimit mes qeverisë lokale dhe qendrore, që unë kisha dashur me pa hala më tepër, kësi, se është performancë mirë edhe për ministrinë edhe për neve. Po ai projekt ku të realizohet, do të jetë një mundësi shtesë për zhvillim turizmit, për gjithë ata persona të cilët ndoshta nuk mund të hecin për të shkuar kala, do të jetë me shina. Nuk do të jetë okay, kështu me lëvizje në hava, në ajër. Në ajër, në hava. Jemi në Prizren, e natyrshme. Edhe këta e kemi bërë për shkak të sigurisë. Sepse këto lëvizje në ajër kemi vlerësuar që ndonjë defekt eventual për shkak të mos mirëmbajtjes mund të jetë me pasoja fatale. Kurse këto makina do të jenë më lehtë mirëmbahen edhe rrezikët eventuale të jenë më të vogla. E di se të pyta, se për shembull Dokufesti i vitit ardhshëm a mund mbahet atje ose Rock and Blues festivali me shkunal të shpamje ma gjepse që vjen? Ne presim që ky projekt të implementohet dhe qatë të farë teleferiku të kemi në vend diku në pjesën e dytë vitit ardhshëm, ka fundi vitit ardhshëm. E Rock and Blues festivali si vjet do të mbahet në ITP, kurse vitin ardhshëm e shikojmë ku do të mbahet. A Dokufesti ka pas monitore apo ekrane edhe në kala. Edhe ata që janë adhurus edhe të filmit, po edhe të hecës, kanë hecë në altë, sepse nuk është shumë largë, 15 minuta. Po me siguri, kur të implementojmë këtë projekt, do t'jetë një mundësi më tepër për shumë aktivitetet tjera kulturore, që do të mund të bëhen kala. Ai tregon pak për sportin, ti e basketbolist vetë, ki e marrë shumë edhe me sportin, po më duket e ke lënë pak ana, shpresë e bëu kryetar. Shikon, është e pamundshme mu fokusu veç të sportit. Mirë, po e kemi bënë një projekt shumë serioz, renovimin general të qendrës sportive së Zahir Suroj. Edhe si rezultati i kësaj, reprezentacioni i basketbollistik i Kosovës, dy ndeshje kualifikuese për kampionatin evropian do të zhvillohen në Prizren. Sot do të vjen kryetari i Federatës së Basketbollit këtu, edhe do të diskutojmë këtë çështje, po kjo është vendosur, është marrë një vendim. Edhe nikosisht, po du me theksu që sportistat e Prizrenit, të gjitha klubet që kanë nevoj për me shfrizu palestrën, do të shfrizojnë, do të kenë një mundësi më të epër, edhe unë pres që ajo ka më pas ndikim pozitiv në rezultate hala më të mira. Po presim që edhe klubi futbolistik Liria, që ka, unë shpesh tham Liria ka emën, po kjo ka kuptim dy fisht, edhe pres që Liria, do më dhe në klubi futbolistik, i cili ka emën, si vjetë ka gjasa serioze të kyçet në Superligën e futbollit. Po ashtu kemi filluar ndërtimin e dy stadiumeve futbollistike. Njëri është në Zhur, e tjetri është në Has, sepse këto dy lokalitete kanë pas nevojë edhe në bashkëpunim me Federatën e futbollit me bashkëfinancim, ku ata e financojnë diku mbi 60%, kurse ne i ofrojmë 40%. Do t'i krijojmë mundësi që për talentat e futbollit të Hasit edhe të Zhurit të kenë infrastrukturën ku duhet mund të ushtrojnë, të luajnë edhe të përveç kënaqësisë që e kanë për veti, të sjellin rezultate të mira sportive. Ku e pin kafe në mëngjesit, kryetar? Ku të qëllojnë? Ku të qëllojnë? Buzlumit ose... Sepse këto nuk e thash rastësisht për shkak se nuk rri gjithmonë me një vend, sepse kam dëshirë të ndroj vendin dhe të kontaktoj me qytetarë të ndryshëm dhe me një farë mënyre me dhonë mesajin se ajo koha e kryetarëve të komunave me bodyguarda, me përcjele, me kakalu, dhe unë nuk jam që kam nevoj para si zona, sepse konsideroj vetën se ata një asim kanë votu, kanë dëshirë dhe më në po, edhe kur ka mundësi me kontaktu. E kur jemi këtu, përveç lavdeve që të thurin, të përshëndesin e kanë që, a të kritikojnë ku janë kritikat më të mëdha, ka pak natësi sigurisht qytetarve, dhe me sa vrullimet? Gjithmonë ka vend, besa edhe nevoj për kritika. Qofse kritika është konstruktive, ajo me një farë mënyrë i kontribon diagnostifikimit një problemi që nështë unë nuk e di. Edhe në qofë se dikush ma tërhek vë mendin për një diska serioze, unë jam falemderos. Po ka dhe kritika ka një herë të cilat nisin për ati relacionit personal, edhe s'ka mujtë me realizu një qëllim personal dhe masë anë i kritikon. Ato, ato nuk i marim shumë serioze, po ata që më të vërtet janë kritik konstruktiv, i marim shumë seriozisht edhe i falemderojmë se po na treguin për diçka që ne s'e kemi ditë.
Tash e bëgjysh, tregom pak sa po ke ku, me kalu edhe me fluturën, edhe me Adonisin, edhe me vajzën, edhe... Mi e thonë drejten, shpesht ndodhë, në ora 7 e gjus me nxez me dalë prej shpije, edhe mu këthy... Po ik pa e puth, mu se më thuj. Mu këthy në 10, 11, e vogla, tash e ka bënja një muje gjus, edhe ka dyfeshu peshen, ka njës pak mundjall, mirë po hala shumë e vogla, është për me lujt me ta, po me gjithete ishë një ndjen e veçantë, edhe për mua edhe për fluturën që mi bo babgjysh, po hala ma interesante është ndjenja për nonën teme, e cila i ka 94 vjet, edhe e ka një mesë e cila i ka 2 muaj, dhe më thonë një 4 generata me një familje. Mrekulli. Edi, pak po lunë basketbol, po merresh pak me sport, apo lexon hiç kryetara, apo veç këto portalet që po të tregojnë për sukseset e tua? Mi thonë drejten nuk ka shumë kohë për me lexu, unë zakonisht të kom përsirë literaturën profesionale, të menajmentit, leadershipit, ko ma shko e këshyre në esen, po nuk ka shumë ko, a për nëryshe për sport, gjithmonë gjoj ko, sepse është mënyra ma e mira për me mirë mbajt organizmin, edhe 4 herë një javë kam obligative më marë më sport, ose basketbol, ose fitness, ose biciklet, ose vrapim, ose qka dhe. Hajde po im pohajmë pak bukë që aty që babat Prizrenit kryetarve, sa për mbyllim të intervjistën, faleminderit shumë për kohën që gjete dhe na pritën në Prizren për këtë intervjistë, që konsideroj që gjithë ata që nuk kanë qenë njoftuar me punën që ke bërë, kanë mundësi që ta dëgjojnë përsa afër me që apo ndodhë në Prizren. Faleminderit juve që keni marrë rrugë për Prishtinë, edhe normal rrët dhe këja si transmetos publike ka shiku shmënin e vetë, edhe kjo është një mundësi për mua për me tregu gjithë ato punë që po bëhen. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Paç ditë bukur e